Përshëndetje të gjithëve, mirë se erdhët në një video të re këtu në kanalin tim. Sot jemi zgjuar pak vonë, edhe sa u zgjuam pijum një kafe, tani është ora 2 drekës. Edhe e kishim bërë në plan që dje që do ikinim pak te IKEA, sepse donim të merrim edhe krevatin e Amarit, që ju kam thënë që do t'i marrim krevatin e madh, se ky i vogël nuk e nxjerr më, edhe kështu që përplaset gjithkohë, sepse lëviz shumë edhe përplaset dhe ai është shumë i ngushtë edhe shumë i shkurtër. Edhe kështu që t'i marrim një të madh, edhe të jetë ta ketë, domethënë edhe tani që është në rritje. Edhe unë nisëm tani të vemi te IKEA, do vemi te IKEA e madhe. Kam qenë edhe dy herë të tjera, më duket, edhe atje i gjend çdo gjë, domethënë se ka shumë gjëra. Edhe kështu që do vemi atje tani, të shohim për krevatin, edhe do t'ju marrim edhe juve me vete, do t'ju tregoj ditën tonë dhe se çfarë krevati do zgjedhim. To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Erëm të shohim për krevatin e Amarit, edhe zgjodhëm një krevat të thjesht, kështu jo në një, jo dhe shumë të madhe të ngarkuar, sepse edhe vend nuk kemi shumë në shtëpi. Edhe e vendosëm se këtë do marrim, por të shohim tani të marrim ato letra dhe gjëra që të vemi te magazina dhe të marrim këto montimet që ta montojmë vetë në shtëpi. Po shikoj edhe kështu për karige ushqimi, tavolinë ushqimi e kështu, por nuk është se janë dhe shumë të mira. Nuk e shumë cilësore, ke frikë ta lësh fëmijën se ndoshta edhe lëvizë edhe bie dhe nuk e di. Ne sa po kthehem në shtëpi edhe u lodhëm pak se IKEA aty është shumë e madhe edhe duhet të shëtisësh të gjithën për të parë se çfarë do duhet. Edhe blevëm krevatin e Amarit, si ju thash, e zgjodhëm edhe krevatin, morëm një krevat edhe shumë të ngarkuar, po pak të thjesht, edhe jo me syrtare dhe me gjëra kështu, sepse nuk kemi vend dhe ajo nuk është se shfrytëzohet, po thjesht bllokohet, sepse nuk vendi jonë është shumë pak këtu. Edhe kështu që nuk e morëm ashtu aq të madh, i thash vetë Aleksit nuk ta marrim shumë të madh, i thash se nuk i diet s'na i merr vendi dhe pastaj nuk vjen dot vërdall në dhomë. Edhe kështu që i morëm shumë komod, shumë të mirë kështu. I mora të gjitha gjërat me çarçaf, me jorgane, të gjitha që ti ket për në dimër. Në fakt se jorgan nuk është se ka pas Amari, por i mora një jorgan sepse kishte edhe çarçafët kishin atë këllëfin e vet. Kam edhe fanellatët, por se është pak më ftohtë për Amarin. Por gjithsesi i kam marrë këto dhe do t'ua tregoj të gjitha pastaj. Tani e dini që nuk kam kohë sepse do ndrohem, ndroj edhe djalin edhe pastaj do ham pak bukë. Edhe kështu, këto gjërat pam për të marrë, mora disa gjëra për shtëpi, ishin të mora disa gjërat vogla që më mungonin, që kam patur, në me thonë, disa gjërat vogla që më mungonin, jë nëjë një gjë kusha disa qëfar, tani do ham pak bukë, se diqëm për bukë. Dhe IKEA nuk ke që të hashtë përveç hot dog, e dini besoj juve që veni të IKEA, e dini që ati ka vetëm hot dog, edhe nuk janë gjë. Nuk po pëlqejnë se është ajo salqiqa si e zirë dhe nuk mund të hatë. Edhe kështu që erdhëm në shtëpi dhe nga që është vajti ora 5, edhe neve nuk kemi gatuar asgjë, por ositëm Burger King. Unë mora diçka shumë të vogël, bua që të ha, sepse nuk e se më bëjnë shumë mirë të gjërat thata në përgjithësi. Edhe morëm diçka të vogël, të ham, edhe pastaj kemi shumë punë, sepse do montojmë krevatin, edhe ju e dini se ç'është të montosh krevate ose mobilje të tjera nga IKEA. Edhe kështu që më vonë, do shihemi prapë se do t'ju tregoj gjërat. T'ju tregoj pak se çfarë morëm tek IKEA. T'ju tregoj pak gjërat që morëm. Të ka pak këto flokët se më ka më dhëm një super, më dhëm koka shumë sot, shumë. Erdhëm edhe montuam krevatin, edhe u shtriva pak atje që të rria pak me sy mbyllur, se për të fjetur nuk fjeta, por gjithsesi që ndërova pak me sy mbyllur. Ati kap pak flokët kështu se nuk i duroj dot. Kap me këtë kapsen se s'më dhëm koka me këtë kapsen.
Edhe tani dua t'i tregoj pak gjërat që morëm sot. Nuk janë shumë gjëra që morëm, në fakt. Më shumë vajtëm për krevatin e djalit. Do të dritat nuk e di se që kanë. Ndoshta qetësohet. Dritat nuk e kanë plan të qetësohen, kështu që mora këtë tapetin. Është, jo tapet, po është një si rrugicë, kështu që është për banjë. Edhe është shumë e mirë sepse kam edhe një tjetër në e kam ngjyrë bezhë, kështu ngjyrat e tokës, por nuk kishte ngjyra, kishte vetëm kjo dhe kjo ishte diku tek 10 euro më duket, a 8 euro, më duket 8 euro ishte kjo dhe është ka material shumë të mirë. Se janë të tjerat, por nuk janë gjithë të tjerat, nuk janë si kjo. Edhe mora që të kem kur laja të tjetërën, të kem këtë tjetërën, mos të ngele me një. Mora edhe këtë rrugicën, kjo rrugica është, e kam edhe unë kështu, është na pas në gjitet kjo në parket ose në plaka, kështu, dhe nuk lëviz, edhe është për të guzhina, unë e mbaj për të guzhina, dhe me thënë është gogja e gjatë, edhe këtë, unë e kam njësoj, po ja mora mamit, se kur ishtë mami radhën e kaluar këtu, e donë të një të tilë, por nuk i kam të Ikea e madhe, sepse unë atëherë në atë ko linda, edhe nuk është se kishim aq shumë kohë që të venim të Ikea e madhe, po kemi pasur Ikea të tjera, po atje nuk ka, nuk isha gjetur asnjëherë kështu. Edhe kështu që ja mora, 10 euro ishte kjo, edhe mora, sepse për të kuzhina është shumë e mirë, fshihet kollaj, edhe lahet në lavatriçe shumë kollaj. Pastaj mora këllëf për jastëqet, mora këtë kështu, që është me këto bardhezi kështu, mora këtë më dukën si shumë më cute nga të tjera, se të tjera dukën se më pëlqyën shumë, dhe ishin diku tek 6 euro, 7, edhe shumë lirë nuk ishin. Mora edhe këtë, që është si me të bardhë dhe me panë, edhe kjo është shumë e bukur, shumë e lezetshme. Mora edhe një si kjo, që kullojmë gotat, sepse dua që ti kemja, është për të kulluar gota, se unë i prish para se ti tregoj, unë i prish. Edhe më pëlqen shumë se ka një material shumë të mirë dhe thith shumë ujin, edhe nuk rri ashtu si elagësht. Edhe kam një të zezë, doja prapë një të zezë se është çik si më lezet shumë gjyra e zezë, u rregullua dhe drita, me lezet se sa jeshile, po gjithsesi këtë jeshile në gjitha vetëm sepse nuk kishte të tjera. Vetëm këto kishin gjetë dhe kjo ishte diku tek 2 euro e 50, kështu ishte, nuk ishte shumë shtrejt. Mora dhe këtë si tepsi të vogël, kështu, qelqit, e mora kështu të vogël, sepse kam edhe më të madhe, edhe e mora veti të vogël, që kur jam vetëm për shembull, bëj një ushqim që dua të ha vetëm unë, ose kur jemi dhe me Alexin, se dy veta jemi, kur do më të bëjmë një ushqim, që nuk kemi nevojë ta bëjmë një tepsi të madhe, e bëjmë këtu te kjo e vogla. Më duaj një e vogël se s'bën edhe e mora aty te IKEA. Ishte diku tek 6 euro, më duket, po. Mami. Morëm edhe një kosh për tek banjo, se s'kishim. Jo, kishim, por ishte fyer, ishte ikur kapaku. Edhe ishte si kauçuk, ishte si plastik, edhe nuk më pëlqente shumë. Kurse kjo është më e mirë, më e lezetshme, e kap edhe këtu. Edhe pastron kollaj dhe gjëja e mirë. Edhe morëm edhe këtë, kjo nuk e di se sa ishte në fakt, se e mori Alexi. Diku tek 10 euro. Morëm një jorgan për Amarin, që nuk e hapa, se thash nuk po e hap. Nuk po e hap se kur ta kemi për në dimër. Është goxha i madh sa krevati. Edhe duhej një organ që t'ia vendosja edhe këtyre çarçafëve. Edhe kjo bëri 25, 24 e 20 ka bërë kjo. Edhe duhej. E morëm edhe këtë. Mora për amarin të çarçafët këtu, që janë kështu gri me pika të bardha. Më pëlqeu shumë, ishin shumë cute. Më thënë, këto ishin si më të bukura nga të tjera, sepse të bardha ka amari, kështu që nuk doja ti mirja me ngjyra blu ose jeshile, nuk doja këto ngjyrat e ndezura, se thjesht nuk e di, sikur më vret syra ngjyra ashtu. Edhe kjo ka çarçaf. Jo, kjo ka këllëfin e jorganit, ka dhe këllëfin e jastëkut. Ky seti. Edhe është goxha i mirë. Materialin e ka shumë të mirë, se kështu i kam çarçaf të mi, te Ikea i kam marrë të gjitha, edhe i kanë goxha të mirë materialin. Edhe kjo kushtoj, e ka fiks për krevatin e vetë këtë, besoj, nuk e di tani, ja ka parë masat Alexia apo jo.
po shohim. 22 euro bëri dhe kjo. Dhe kemi marrë dhe këto që vindosen tek dysheku. Shpresoj të ketë marrë edhe këto me masat e duhura. Do shta i ka parë me masa. Edhe këto i kemi marrë kështu me gri edhe me të bardhë me pika. Edhe janë ngjyra pak më neutrale, ngjyra më të lehta, jo aq shumë të forta. Edhe këto ishin të gjitha njerëz që morëm. Këto ishin gjërat që morëm tek IKEA. Edhe kemi marrë edhe krevatin që do t'ua tregoj sa të rregulloj dhomën, sepse ka thjeta marrë. Është zgjuar tani, edhe andeja janë shumë raqe që janë në për sheshe. Edhe unë tani do kështu, do pastroj pak, do rregulloj, do vendos zyrat në përvende, edhe do të rregulloj pak dhomën atje dhe do t'ja tregoj pastaj se si ka dal krevati, që më ka krevati më pëlqeu shumë. Edhe do t'ja tregoj edhe juve se si duket. Se atë kohë ishte amari dhe ishte shumë rrëmuj këtu. Vendosa këto komodinat këtu me këto gjërat e amarit, pampersa, kremra, të gjitha këto që na duhen. Edhe qumshtin e kam këtu poshtë, të këto gjërat e tjera. Dhe krevati, ky është krevati, dal pak më larg. Ky është krevati që morëm tek IKEA. Është krevati thjesht, por edhe shumë komod, shumë i lehtë, lëviz shumë shpejt, e merr ku të duash. Edhe është shumë, më pëlqeu shumë, nuk e di domethënë. Edhe këto çarçafët i kisha vetë, i kisha të reja, i kisha marr atje në Shqipëri. Morëm edhe këtë pjesën këtu, që mos të vritet, se lëviz shumë edhe i vete koka atje në për ato. I duaj se zbën kjo. Edhe tani është më mirë amari, fle gjumra ato të krevati vetë, sepse ka pjetur me ne këto ko, se ai tjetri nuk është se, nuk e nëzim të pare, se mirë të pare dhe nuk rrinë të s'flinë të rahat. Edhe kjo është krevati jo mirë. Përshëndetje të gjithve. Sa po bëra një dush, se e kisha shumë të nevojshme. Edhe i lava dhe flokët, se këto ditë kisha lavë vetëm trupin edhe kishin flokët një 4 ditë nuket pa larë. Edhe po mundohem tani që më bijen, po mundohem që mos t'i laj shpesht edhe t'i lë ashtu, se unë ki duroj dot, se unë flokët kam qep t'i laj ditë për ditë jo. Jo se kam i ndyrë, se flokën nuk është se kam t'i ndyrëshëm, por kam qep sepse rridhe më mirë edhe nuk e di, kam si më rehat kur e kam të larë flokun, më duket sikur kur laj trupin, sikur nuk jam larë. Edhe prandaj është kjo pjesa që, po që tani duhet ta mbaj të gjë se na që më bie floku. Edhe i vendosa peshirin, që të më thahen pak me peshirin, pastaj i vendosa ampullën gjithmonë e vendosim në flok pak të lagur, më thënë të jetë tharë nga peshiri floku, dhe pastaj i vendosim ampullën, edhe sot është dita e ampullës që do ta vendosë. Fjeti amari, fjeti gjumë, unë u lava amari fjeti, e mbulova pak me qarqaf sepse ishte shumë freskët, filloj edhe shi jashtë edhe është super ko, do me thënë të rish, të pish një kafe, të vendosh një mas fytyrë dhe të rish të relaksohesh, kështu qëra është mendoj unë, edhe të shohësh një filo. Kështu që është mendoj unë, domethënë kënaqem me këtë pjesë. Tani me djeshtën që ka ardhur djeshta, tani kënaqem shumë, nuk e di. I jam të kuzhinës, nuk jam kot të kuzhina, por jam sepse do bëj drekën, sepse nuk kam gatuar akoma për drek. Dhe çfarë do gatuaj? Dieta, ju thash që do mbaj një regjim, por këto ditë këtu kam pak brokoll. Edhe ju kam thënë që do mbaj një regjim ushqimor, por këto ditë kanë ndryshuar gjërat, pse do thoni juve. Jo se unë nuk dua ta mbaj regjimin, por këto ditë nuk kam qenë shumë mirë nga pjesa e tretjes, unë nuk e tres shumë ushqimin, edhe më fryet barku, më bëhet kaq, kur jam prapë shtatzan. Edhe është një gjë që nuk durohet, edhe plus që më duket sikur marr kile, edhe nuk ndihem mirë. Edhe unë gjithmonë këtë trup kam patur ose pak më e dobët se kaq, edhe unë nuk ndihem shumë mirë të jem shumë kile.
edhe në shtatzani kam qenë deri në 65 kg kam ikur, nuk kam ikur më shumë, edhe më duket si një gjë wow. Nuk kisha pak dhimbje barku nga kolitis, se unë vuaj edhe pak nga koliti nga kjo pjesa. Edhe i ka u vizitohet doktoresha i me familjes, thash të bëj një vizit me qëllëse i kam të shqetësime. Më vizitoj, më tregoj, më pyeti se si jam me tretje në kështu. Edhe i tregova dhe kjo gjë nuk është se ka tani, por kjo gjë ka që kur unë kam lindur, unë e kam këtë gjë. Nuk është se e kam me periudha, një më kap një periudhë, pastaj nuk më kap. Dhe doktoresha këtu më tha që unë duhet të bëj dietë. Dietë, jo që mos të hap, e të ha vetëm perime, fruta, sa më shumë fruta ti miksoj, ti bëj supa, ti bëj sallata, ti bëj të ndryshme, dhe asgjë tjetër, asnjë lloj gjëje tjetër, dhe shumë ujë, 1 litër e gjysmë ujë në ditë duhet ta pish se s'bëm, më tha. Edhe kështu që ndryshuan planet, edhe më tregoi dhe doktoresha se çfarë duhet të ha unë që kam probleme me tretjes, më dha këtë letër, më tha lexoje, edhe duhet të pish shumë ujë, tha, duhet të ha shumë fibra që ti të jesh sa më të tresësh sa më shumë ushqim. Edhe kjo është një problem shumë i madh sepse nuk je asnjëherë rehat, je gjithmonë në fryrë edhe je gjithmonë si e bllokuar. Edhe kështu që do fillojmë të ham vetëm perime, frutat nuk është se i hadha aq shumë, por do të ha ndonjë, sidomos kivin edhe këto të tjera të shtrydhët ose këto gjërat kështu, do t'i ha se s'bën, të mbëni dhe mirë. Edhe këto ishin të gjitha njerëz të rejat e fundit nga shëndeti im. Dieta ime duhet më shumë për shëndetin se sa për dobësimin, pse sigurisht duhet edhe dobësohem, por të dobësohem të shkoj deri në 50 kg. Por kjo dietë është edhe për shëndetin tim, që të jem sa më mirë, mos të jem, unë nuk mund të ha shumë mish. Unë se ha për shembull mish qengji, mish i qengjit kam parë dhe kam lexuar, por edhe doktoresha më ka thënë që do të tretet do 4 orë të tretet mish i qengjit, edhe ose mish i viçit do të 3 orë, pak më pak. Kurse peshku dhe pula donin më pak normalisht. Peshku shumë pak, por pula do të diku tek 1 orë. Kështu që unë duhet të ha vetëm gjëra jeshile. Gjëra barishte, kështu që të jem sa më mirë me shëndetin. Bëj një sallatë pash ditë tek një dietologe, ishte një dietologe e huaj dhe kishte shumë followersa. Edhe nuk jam pa e mend të emrin dietologes, por bënte ca sallata shumë të mira. Edhe kishte vendosur brenda sallatë jeshile, brokol, të zier brokolin, avokado, çdo lloj gjëje, domate nëse doni, të thatë ose normale. Që kishtë edhe tjetër ajo? Ose ndoj një frut, ose ndoj një tjetër, thjesht miksime, gjërat e hedhura brenda dhe hajni. Edhe kështu që unë atë sallatë ndoj tani, po gjithsesi do në zi pa brokolin, se e kam shumë qejf brokolin në zi dhe jo të pjekur në furrë, edhe të ham drekën. Hëngra sallatën edhe lash pak, se nuk është se ma haj, se para se ta haj sallatën pika shumë ujë, edhe më pushë barku plot, edhe kështu që nuk doja më të haja. Edhe shumë është më mirë kështu, kur pi muaj për para dhe nuk në hajt aq shumë. Vendosë si fillim ampullën, se tani i kam fix flokët, janë në këtë gjendje duhet i keni flokët kur të vendosë një ampullën, duhet të jenë edhe shumë të lagura, por edhe shumë të thata, edhe ta vendosë një, por në të fat nuk duhej. Vendosa tani ampullën edhe nuk ju bërë asgjë flokëve, se duaj që të më thahet pak floku, të më thahet kjo ampullës që kam vendosur, sepse është goxha e lagur nga ampulla. Edhe pastaj do t'i thaj, t'i bëj ndonjë gjë, se nuk dua t'i lë kështu, se më bën si shumë për të larë pastaj. Edhe kështu njerëz, kështu do kaloj edhe kjo dita tonë, koha është me shi, u knaqa shumë me këtë shiu, se unë jam një person që vdes për shi, vdes për vjesht, më pëlqen shumë. Vjesht të ndimrin e dua shumë, edhe kështu që më relakson shumë kjo koha. Bën një kafe për shembull, dilat në balkon dhe është shumë freskët, e pi dhe je shumë rehat, nuk e di. Këto kohë më pëlqejnë shumë. Edhe tani dua të bëj edhe pak qumësht amarit. Do i kiti bëj pak qumësht
Ti lej pak shishet, edhe do t'i jap pak qumësht, se a i fli gjumë, po do t'i jap pak qumësht, sepse ka pirë shumë pak para se të flinte, sepse i vinte shumë gjumë, edhe tani do t'i jap prapë. I erdhi fundi edhe kësaj video, edhe shpresoj t'ju ketë pëlqyer, dhe të jetë goxha e gjatë, se nuk e kam edituar të gjithën dhe nuk e di më thënë se sa e gjatë do ketë dalë, edhe bashkë shihemi në video në radhës, dhe mos harroni të më bëni një subscribe dhe të më supportoni sa më shumë, sepse dhe ne të rritemi për ditë si kanal, dhe mos harroni të më ndiqni në Instagramin tim, stella.delia, dhe atë jam shumë aktive dhe postoj vazhdimisht video të ndryshme, foto edhe story nga dita ime, nga ditët e mia, atje më shumë se në çdo vend tjetër, sepse për ditë atje mundohem edhe atje postoj story se çfarë bëjmë gjatë ditëve, dhe atje më shikoni më shpejt derisa të vi edhe një vlog i ri. Ciao.